Kërkojmë të importojmë betje, por ato I kemi në mes të Tiranës. Shpesh dritaret e shtëpive në zonën pranë maternitetit Koço Gliozheni në kryeqytet ishte të mbyllura, dhe shkak për këtë është era e rëndë e mbetjeve në lumin e lanës. Aroma e keqe është më pak. E keqe është, se nuk do të udhën shu. Janë problemet o kamionqinat që ato të voglat. Ato edhin, vinë edhin këtu, se makinet e më dha nuk edhin. Ky vend grumbullim në zonën e Shkozës duket se ka kohë pa u pastruar. Tu kam qenë vogël dhe kështu ka qenë gjithmonë. Ndërsa I largohesh qendrës, situata bëhet edhe më kritike. Ne I hedhim tuk e koshim me të rrinë dhe atje. Këto vinë nga lartë, nga lanët që vinë nga Sibruzinës. Po, si vetë se kanë pastrua akoma. Në fshatin Vishnja, rreth 10 km largë, koshat e plerave I ka zëvëndësuar kypër rua. Banorët këtu prej vite e shbeshketojnë me mbetjet dhe rezikun që I kanoset nga shtimi I tyra. I shkisën prej makinave, vinë anë I uvodhin këtu. Ska në mos kohë asë një gjion këtu. Po, a vinë makina plera është për të mbledhë pas taj këtu? Jo, së në kanë ordë dhe asë makina sipër zvinë asiqë, se në rrimë ka të fpijat sipër. Shpëtimi ju vjen me reshjet e shiut që I drejtojnë mbetjet në lumin Erzan. Sigurisht duke ndotur këtë të fundit. Në munges të ndërhyres nga pushteti vendor, dikush ka improvizuar vetë zgjidhja. I hull gjithu, I mloj kalben, posta I gajbë vetëve të ju, ato që janë bërdjek digjen, ato kalben vetëve të ju, bon plen organik, se nuk huon vetëm që kësho gjojno. Kushte plastiket, edhe shishet, ja për tyve që I vinuarin me karroco. Nëse aktualisht industria ricikluese si pas kure Ministrit Edi Rama, vuan mungesën e lëndës e parë, në Shqipëri, plerat jo vetëm nuk mblidhen, por idhen ku të mundan. Si s'kanë tu që thonë, do majin pa e plerat e jashme, ti lem tonat, pa I që tu e atë njerë. E në plenat dumne, në zdim ku jena vetë, e në plenat atë dumne këdo. Vaj me dhe qaloj plena që në ato neje, që ato si dun, se elmohen vetë. Dhe të elmohet po të shqiptarë, vajtë, e këto tjetë pasuron këte në nëllë. Në ka morë lume këse. Kësaj panorama argumenton të e se I druhej edhe Kryeministri Rama 3 vjetë më parë, kur kundërshton të e me forcë importin e mbetjeve. Plerat në Shqipëri nuk do të hynë asnjëherë deri ditën kur Shqipëria do të jetë në gjendje të seleksionoj, të ndaj, të mbledh, të përpunoj plerat që prodhon vetë. Po sot, çfarë ka ndryshuar?